Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ngjarje rënd vritet me sende të forta çifti të moshuarve ja detajet. Një ngjarje rënd është raportuar të ketë ndodhur para ditën e kësaj të entje në fshatin Bodrish të Dropullit. Bëhet me dije se një çift bashkëshortësh janë gjetur pa shenja jete në ambientet e banesës së tyre. Viktimat janë shtetasit me iniciale Kosta Ilia, 84 vjeç, dhe Kleoniqi Ilia, 88 vjeçe, në trupin e të cilëve janë konstatuar shenja dhune, që dyshohet të jenë shkaktuar nga goditjet me sende të forta. Ajo që shqetëson autoritetet është fakti se në shtëpinë e të moshuarve nuk janë gjetur thyrje të xhamave apo të dyerve, dëshmi që lë të hapur mundësinë që krimi të jetë kryer nga një i njohur apo i afër mi çiftit. Policia dhe grupi hetimor kanë shkuar në vend ngjarje dhe po punojnë për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.